Aleksi Navalni është mbytur me një goditje në zamër. Si pas raportimi të dhe san, lideri opozita rusë para prakisht ishte detyruar që do kalon të disa orë në temperatura ngrirse prej minus 27 gradë. Kundështari mëj madhi Vladimir Putin vdhisht të premë të ndërisa po e dënimin 19 të me burg për akuzat për ekstremizëm. Rusia ka pretenduar se avokati ka vdekur nështë ka sindroma e vdekjes papritur. Më pastaj ka pasur dyshime që trupi ti është gjetur imbuluar me shenja maviosje dhe zëdënsja ti i kira jashmish pohoj se a i është vrar. Aktivisti të drejtave të njerit Vladimir Oshekin ka thëmë për The Times që shenjat e gjetura në trupin e ti kanë lidh shmërimë teknikën një goditje e cila në të kaluarën është mësuar nga forcës speciale operative të agjensisë qeveritare ruse. KGB. Të ndërua shikues me këtë informacion, po e përmbyllim këtë edicion të lajmove. Në vazhdem ju parashikimin e motit, dhe ju